Oder die meine so? Ja, pas zotin, e klimi në zonë, së vakë, e mimet, nesë e mimet. Oshë të që, oshë Po s'kem su, edhe vetëm loj, unë shkuj për ne, shkuj vetëm loj, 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 se di që ti s'di me në zonë. S'din. unë loj, loj, loj. Kem su me shkujt pa o jam, do këtë, kem su dhe pa jo. Po jo kam 3 vjetë, pëso ka o përsa kam. Po jo, ma, po Po, jo. kur i 3 vjeç, nuk di me shkrujt? Lavaj, Kundi, kur të fundin e, ke 3 sekundë që. E 3 Aman, sekunda, bravo, po oh. një që bori, yes. Ah, po një që falin dejt, a zotë, it's fashion, falin dejt, gota, o, jurit zotit të dyve. Ta mash, loj ti e mëre. Ti zdi me bo 1+1, o, dreq. Ha, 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 e marë fund. 1+1 është kjo. U dorëzu Amerikonja ne, u dorëzu. Edhe ato tjerët u dorëzu. Unë me 3 pikë që ka 2 fitore, 3 pikë o quna. Po boni me 3 400 veta, 400 veta O, shku do të falim dhe. 4.000 shkoni, 3.000 Kapelët i din kjo, pa, kapelët i njef kjo.